Romakëve, kapitulli 6. Ç'të themi, pra, a të mbetemi në mëkat që të shtohet hiri? Kurrë mos qoftë. Ne që jemi të vdekur ndaj mëkatit, si do të jetojmë ende në të? A nuk e dini se ne të gjithë që u pagëzuam në Jezu Krishtin, u pagëzuam në vdekjen e ti? U varrosëm, pra, me të me anë të pagëzimit në vdekje, që ashtu si Krishti u ringjall prej së vdekurit me anë të lavdisë së Atit, kështu edhe ne të ecim në risin e jetës. Sepse, nëse jemi bërë një me Krishti në një vdekje të njëjtë me të tijen, do të jemi një edhe në ringjalljen e ti, duke ditur këtë, se njeriu yni vjetër u kryqëzuan me të, që trupi mëkatit të shfuqizohet, që ne të mos i shërbejmë më mëkatit. Sepse, ai që ka vdekur është të shfajsuar nga mëkati. Por nëse vdiqem me Krishtin, ne besojmë që edhe do të jetojmë me të, duke ditur se Krishti, që u ringjall prej së vdekurish, nuk vdes më. Vdekja nuk zotëron më mbi të. Sepse në atë që vdiq, vdiq për mëkatin një herë për gjithmonë, por në atë që jeton, jeton për Perëndin. Kështu edhe ju, llogariteni vetëm të vdekur për mëkatin, por të gjallë për Perëndin, në Krishtin Jezus, Zotin ton. Le të mos mbretëroj, pra, mëkatin në trupin tuaj të vdekshëm, që t'i bindeni atij në epshet e veta. As mos ju paraqitni gjymtyrët tuaja mëkatit si mjet e padrejtësie, por i paraqisni vetën tuaj Perëndis, si të gjallë prej së vdekurish, dhe gjymtyrët tuaja si mjet e drejtësie Perëndis. Sepse mëkati nuk do të zotërojë më mbi ju, sepse nuk jeni nën ligj, por nën hir. Atëherë, çfarë? Të mëkatojmë sepse nuk jemi nën ligj, por nën hir? Kurrë mos qoftë. A nuk e dini se, nëse paraqitni veten tuaj shërbëtor të atij që i bindeni, jeni shërbëtor të atij që i bindeni, qoftë mëkatit për vdekje, qoftë bindjes për drejtësi? Por qoftë falënderuar Perëndia, sepse ishit shërbëtor të mëkatit, por ju bindët me zemër formës e mësimit që ju është dhënë. Dhe, mbasi u çliruat nga mëkati, u bët shërbëtor të drejtësisë. Unë po flas njerëzisht për shkak të dobësisë së mishit tuaj, sepse ashtu si paraqitet gjymtyrët tuaja për të qenë shërbëtor të papastërtisë dhe të pavdësisë për të bërë pavdësinë, kështu tani paraqitni gjymtyrët tuaja për të qenë shërbëtor të drejtësisë për shenjtërinë. Sepse kur ishit shërbëtor të mëkatit, ishit të lirë ndaj drejtësisë. Dhe ç'fryt kishit, pra atëherë, nga ato gjëra për të cilat tani keni turp? Sepse fundi i tyre është vdekja. Por tani, pasi u çliruat nga mëkati dhe u bët shërbëtor të Perëndis, keni frytin tuaj që e çon në shenjtërim dhe përfund jetën e përjetshme. Sepse paga e mëkatit është vdekja, por dhurata e Perëndis është jeta e përjetshme nëpërmjet Krishtit Jezus, Zotit tonë.